Njona prej shkoqeve, me numër 32, që shkakton dënim në varr, kemi fol për namazin. Por nuk kemi thon për lëndsin e namazit. Kemi thon për ai person i cili e vonon namazin. Nuk e fol përveç se me vështërsi. Nuk e fol përveç se në fund të kohës tina. Nuk e fol përveç se mas shumë lutjeve t'ia bën. Hajde folmi, edhe sa, edhe gjithë pas ka ku, vishë ta kshyve vishë barazimin, që shpo ndohë që do, të kshyve që debat, a i ke përmë, bire edhe që ata t'i halë t'ali qomin a namaz, edhe fjallë të tona, nuk qohët me thonë namazin, për vetë se kur i sheqi ati dalën koha, atëherë dhe të të ngritët, edhe e falë namazin. Mirë po edhe kur ta falë, nuk ashtë i kujdeshëm në namaz. Nuk e ka vëmendjen për qëndrimin namaz, mirë po i ka shka për derë, do dhëtë mendë e dina i ka qumën, do dhëtë dika tjetër i ka qumën. Për këtë arsye, na shofim gjëmatli. Kërë të regohë të u falëshën dy persona, një person, dy atje bisedojshën. Mas i dha selam, të këtë pse keni folë për nume? Po mirë vetë, a e këtë u folë, atë në ndëgjune i dhe. A i vëqë atë u bo rëmi e fizike, kurse veshën, e ko atje, shka pëndodhë jash murit gjamiës. Apo tjetëri, falët, e hikë telefonin. Bilon i thasht njënit, pse kështu bone, namaz? Jo është da, unë e veqë e këshyra kusha të më thirë. Po ti e ko një ledhë namaz, nuk u zënat vej për me bo. Jo ta veqë e këshyra kusha të më thirë. Duko u konë namaz, lejohët me fikë. Mirë po të ke mos e hapë, apo këshyrë kusha të më thirë, apo qka të më thonë në mesajë. Mirë po duke e fundë dorën në gjepë edhe duke e nalë. Po, amo me këshyrë njerë kusha tani, he, këj pas ka thirë. Tani mo delë me ndja krejt, dikon tjetër qkojë. Për këtë arsye du të më konë shumë i kujdesur në namazë. Njonin nga ulemot e mdoj, Hatim Esam. Hatim Esam, këj përsan, një ditë po hynë me falë namazin e i këndijës në gjami. Gjamia për plët gjemot. Imami thëtë, Allahu Akbar, krejt gjemot i lidhën mos ti. Falë katër rëqate, e jepë selam, kur këthejet, asë një gjematlin gjamis ka vetë. Subhanallah, që ka ndodhi, ku shkun këta njerëzë? Del, krejt gjemotin a vërë. Që ka ndodhe? O iman, tha tja nuk e minte që ka ndodhe? Tha jo, tha unë e kesh në namaz. Krejt gjemotin filloj me kesh. Thuj, pse na ku kem? Edhe ju e një konë namaz, mirë për nuk e një konë për qëndrum në namaz. Tha që ka ndodhe me ju? Tha të ka ndodhe diçka. Duke u falë, një shpyllë e gjamiës, është thyrë. Një shtyllë e gjamiës është thyrë. Janë frigu gjemoti se po bjen kupolla e gjamiës. Krejt ka një kandoli është. Këto të sigur tjeni se fort është. Thotë vëllë, unë e kështë të falë. Këtë gjemoti thëmë, në kalëzën pra, qysh falë është te? Ashtë një pësimi mirë. Qysh falë është te? Tha po, tha une, kur të shkëjt e shadërgani me marë abdes, marë abdes në formën matë mirë. Këni po ka një herë një pjesë e muslimanve, të shadërgani, a abdesi ti ka nevoj për abdes. E po, filoni, kështu, e lafe, e fjole, fjole, fjole tjera. Ke prish s'ki abdes. Të shme marë abdes mirë. Tha une, marë abdes në formën matë mirë. A dini si ka marë mirë. Vëllaj o meri e ka futën ujin edhe këtu, këta qërpek të mrena. Ka thonë, ja mirë lë muminin, o kretori muslimanve. Me këta s'na ka urnu për Muhammed e lësëratu e sëra. Thotë, vëllaj, para kujna ka me dollë, po mdo këtë pak me shti ujin e mënësi. Para madhërisë Allahot. Aja blenë me morë abdesin shkele shka? Para madhënisë të Allahot dhul gjelaj. Formën më të mirë, nga dalë,
duke i pastru mirë, se i të dojnë para klumit Allah Gjellëshanu. Thot pastaj, hynë mbrenda në gjami, edhe e nëzon vendin ku ka mu falj. E treta, pastaj i mbledhe krejt pjesë të trupit. Kur të thamë Allahu Akbar, dynjan, halët, i qesë mbrapa, me njëherë, mu paraftyruhet, me njëherë, mu paraftyruhet gjennetin krahën e djathtë, gjehnemin krahën e majtë, për pare a kam qabën, këtu poshtë e kam urën me siratit që jam të kalu, edhe mbrapa meje e paramendoj sa është duke qëndru me lojkja vdekjes, duke më thonë, sa t'japsh selam, me njëherë ka më ta morë në shpirtin. Kështu dhe të nefali namazin. Edhe kur t'lidhë në namaz, ma nuk një as një përtim, e as një zhurm, e as një fjallë, t'as kujt. Shkak i dënimit në varë, shtymja namazit, edhe mos përqëndrimi namaz. Allahu ka thonë Kur'an, fawailu lil musallin, mjerë për ata cilët falën. Për këta këto mirash mos me ndërprej. Fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, mjerë për ata të cilët falën dhe ndaj namazit të tij nuk janë të kujdesshëm. Nuk janë të kujdesshëm. Edhe namaz, bile unë kam thonë dikun, gabimi më i madh që bëhet te disa xhamatli, pse kanë lënë derën mbrapa? Derën që duhet më lënë te kibla. Hem këtu edhe këtu fale sheh kushtini, dove do më kupt. Çfarë të kshyr kushtinin ato? Te namazi Allahu Akbar, e ki kiblën përpara, mo nuk guxon me kshyr dikant. E ki vendin e sejdës, aty duhet me kshyr, jo diçka tjetër. Shkati dënimit të varë. Sepse pyetja parë që kam ndaj bëu Allahu është pe pyetjeve të para, as-sala namazi, idha salaha salaha amaluhu kullu, nëse namazi në kon rregull, krejt punët e tjera kanë më ardhën më lehtë, më mirë. Po nëse namazi nuk e kanë në rregull, krejt punët e tjera kanë më ardhën më vështirë. Dersi i parë i Zotit ndaj namazit tonë me o konën shumë të kujdeshëm, mos me evonu, një të në ku, u konën edhe i përkushtum në mazë, me pas përkushtim në mazë, edhe pe fali në mozi, ka mora për për një ure, një ure seriali, e shë që që kuj, Allahu Akbar, ja la, pe seriali drejtë në mazë, s'ki me mujtë mu konën i përqëndru, bile s'poku për shëpat, harroja të vujtje, ta tyve, e pas taj këthejhësh në namaz, me u drejtumon klumbit Allah për qëllarë.